Alianca për Shqiptarët ka akuzuar qeverinin drejtuar nga kryeministri Zoran Zaev dhe ministrin e punëve të jashtme Bujar Osmani se nuk janë rishtuar krah Bashkimit Evropian vendosjen e sanksioneve kundër Rusisë. Arben Taravari tha që kur Zoran Zaev u bë kryeministër i Maqedonisë së Veriut, Këshilli i Bashkimit Evropian ka marrë 21 vendime për të vazhduar dhe zgjeruar sanksionet të ndaj Rusisë. Ndërsa qeveritë Zaev 1 dhe Zaev 2, siç sqaroi Taravari, plot 21 herë kanë refuzuar sanksionet të ndaj Rusisë. Ky është një trend shumë shqetësues. Në njërën anë kemi Shqipërinë dhe Malin e Zi, plotësisht të rreshtuar me BE-n, ndërsa në anën tjetër kemi Maqedoninë e Veriut të Zoran Zaevit dhe Serbinë e Vučićit që refuzojnë sanksionet evropiane kundër Rusisë. Por ajo që në këtë rast na shqetëson edhe më shumë është fakti se ministria e jashtme u thiqet nga një shqiptar, i cili po na vën në anën e Vučićit, Dodikut dhe të Putinit. Më 10 shtator 2020 dhe më 1 tetor 2020, Këshilli i Bashkisë Evropiane vazhdoi dhe zgjeroi sanksionet kundër Rusisë dhe Bujar Osmani, si minister i ri i punëve të jashtme në kabinetin Zaev 2, nuk është rreshtuar me vendet e Bashkisë Evropiane. Taravari i tha se Bujar Osmani, i cili akuzon të tjerët si janë dorë zgjatur e Kremlinit, me sukses po zbaton politikën e jashtme e proruse të Dimitrovit, që kur e ka marrë detyrën. A është kjo për shkak se qeveria po mbron pasuritë e njerëzve të Putinit dhe lirinë e tyre të lëvizjes, a është për të mbrojtur interesat ekonomikë rus në Maqedoninë e Veriut. Koalicioni Alianca për Shqiptar dhe Alternativa kërkon nga Bujar Osmani të përgjigjet në këto pyetje para qytetarve dhe të harmonizoj me njëherë politikën e jashtme të vendit me atë të BE-s, për të gjitha çështjet ku kërkohet një gjë e tillë. BE nuk është lavatriçe për politikan të korruptuar që mbështesin Putinin dhe agresionin rus, ndërsa kërkojmë integrimin e BE-s. Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa vlerësojnë se Maqedonia e Veriut duhet të cilët si një vend kandidat, e jo si të ishte ndonjë republikë ish sovjetike, sepse këtë gjë e presin qytetarët dhe imponojnë edhe detyrimet tona ligjore ndaj Bashkimit Evropian.